Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë informative. Do të jeni me mua Sebastian Zonjën në minutat në vijim për të njohur më gjërësisht me zhvillimet. Do të shkojmë në një lidhje me Skype me publicistin Ilir Demalijej për të njohur më nga afër me situatën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ilir, përshëndetje. Përshëndetje. Uroj të jeni sa më mirë në këto kohë izolimi, por gjithashtu edhe pandemie globale. Deri tani mirë, po të mbyllur, të izoluar, po më mirë të izoluar nga ajo siguria për jetën, se sa jere do të rregullohen. A mund na thoni disa gjëra shtesë se si paraqitet situata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe masat që janë marrë deri më tani? Deri tani, bilesh tani po diskutoj, deri tani masat që janë marrë sipas shteteve, sepse qeverit veprojnë si mas dovërnimit të shteteve për kase, dhe tashti, dhe më thonë, mbërëm shumë shtete për e vente, dhe më thonë, kë izolimin e detyrushëm, por jo me forë të shtria apo policie, por është anë që do të dalin vetëm njerëzit për nevojat e domosdoshme që duhet dalin, dhe ato që duhet jenë punë pa tjetër, për shumë si që janë sidomos spitalit në këtë rast dhe policia djerë fiksat këto. Njërëzit që kanë mosit punojnë nga shtikja, ose njërëzit që janë bëllur ato biznise, janë të detyruar të këndrojnë në shti, por pa një forës policia pashtetore, gjendja është normale, jashtë, por rrugët janë normale në kuptimin që nuk ka, nuk ndjerë një atmosferë e rënduar me policie, me oshtëri, absolutisht dhe qifën kërkun, pakën këtu në Massachusetts, po edhe në shtetë e tjera me i sa kam djegur, po njërëzit janë të dërgjeshëm që të zbatën në regullat që duen se parë janë për jetën e tyre. Ka dikur të këtë të ri që janë më të pa ndjeshëm, më të ka që regullat më të prirë për syrë regullat, por të në policia ose të ishe në grumbull dhe i thotë dargohet të taj. Por në përgjithi gjendja e pa nevojshme për përdorë forcës e policinë. Amerikan betet dhe është një nga vëndet lider në botë sa i përket instituteve të ndryshme për kërkime mjekësore, teknologjike e të tjerë. Qëfar flitet sa i përket ndo një kure? Blum ishte një intervjistë interesante e Bill Gates në 360 gradë Anderson Cooper në CNN. Se e interesante sepse Bill Gates ka lajmëruar që në 2015 qeverinë amerikane që duhet të kushtojnë vëmendje të investojnë dhe të japin fonde për një institut për epidemisë, pandemisë. Sepse ka thënë që shumë shpejt do t'jemi pare një rreziku të masë botëror me viruset që do të vijnë. Dhe e mbërëm kër e pyetën a u morë parasysh kjo që propozoj në atë kohë Bill Gates, a i tha që posuaj fare, greti Obama një drejtori për pandemis dhe epidemis, por që nuk ishte në i funksion, ku që ishte qëfar, nuk ishte në i investim në i fond apo safat, o një drejtori që jeshtë për të kryuar gjojat e kështut, dhe pasaj kjo prish në 2015 nga presidenti Trump si e panegojshme. Në të aspekt, Bill Gates ambrën që gjoja e parë që duhet bëjmë nga kjo që ndodhi, të reformojmë komplet sistemin e shëndësit. Dhe kjo të tregoj që jeshtë katastrofë. Dhe fakti është, që është në gjëndje katastrofe në kuptimin e papriturëve që sjellin këto epidemi, apo pandemi, apo smundje tjere që mundi. Dhe e dyta është dhe sigurimi shëndetor, për cilën të shmo pofritë dhe në kongres, për të ndryshuar komplet sistemin, dhe më thonë,
koronavirus, si mas analisë në nëzërë në gjakorit, dështimin e sistemi që nëzërëtis, u qeveria, historikisht, e 50 vjetës pakën, pas stimuluar financiarisht sektorin privat të shëndetis dhe kompanijit e farmaceutike. Në vënd që t'i ipnim prioritet sistemet shëndetësor dhe studimit për vaksinat të ndryshme për siguruar shpari jetën e njerëzve, por i dhamë nështi fitimit dhe financimit për kompanit e sigurimeve dhe të shëndetis të sektorit privat dhe farmaceutikës. Kjo të ashtë i ka marrë një debat matë në kongres, dhe ka qenë këtë debat normalisht gjatë gjithë të fejë periudës pakën që të vjeqare, dhe besoj që të të kryon një strukturere e sistemi shëndetis asë faj që ndodhë. Jo më pak se, jo më përdaj se 10 minuta më parë, governatori i New Yorkut e qiti një skem për gjitha ato qëpa ata kanë gjendje tani dhe qëfar i përkohet në këtë situatë. Ja për shumë kemi maska nga 1.200.000 maska, gjendje ka 1.200.000. Qeveria federale i shkafonizuar me 320.000. Kur i duhen 20 milion maska, për këtë gjendje, se akoma s'ka ardhur piku. Surgical mask, maskat e operacionit, ka 4.6 milion. Qeveria federale i ka dërguar 860.000, i duhen 30 milion. Exam gloves, ato dorezat për të ekzaminuar, 1.5 milion. Qeveria federale i ka quar 350 milion, i duhen 25 milion. Ventilator, janë 3.000, i duen 30.000, dhe qeveria federale i ka quar 4.400. Pra, të dhe të tjera statistika, si për shumë, i 120.000 shtretër, ka 20.000 shtretër spitale New York, i duen 120.000 brëndat dhujavës. Ose tjetër kemi, po e një të gjë, shtretër për ICU Intensive Care, që janë ato që i venë masken për t'i dhënë oksigenet. I duen të pakën, kam 3.000, i duen 53.000 mërë në 2-3 jave. Të më thënë, kjo gjëndje, besoj që do të mësoj qeverinë Amerikanë dhe njerëzit që merë për të punë që duhet një ndryshim total në sistemin e shëndetësisë. Sepse ka pas abuzime, ka pas gjëra që tashmë kanë dalë të para. Në kuptoj. Gjëndja e dhe, dhe brëm, vëllet kjo dhe mëndi, jo vetëm Bill Gates, por edhe gjithë mjekët, edhe Antone Fauci, që është një mjek për epidemi dhe pandemi që nga kohë e Reganit, pa që ne nuk është në dorën tonë koha se kur do të hapim vëndin, apo kur do të mbyllim. Kjo është në dorën e koronavirusit. Ne do të ndjekim step by step që do të zhlohet. Se njëtën gjithë thamë brëm dhe Bill Gates në CNN, duhet sa që urgentisht të bëhet një mbyllje totale për 6 dhe në 8 javë. Dhe me zanë, mbyllje totale jo shtetë me shtetë, ku disa shtetë për të mu ka 100 vetë, dhe thonë nuk është numëri madhë. Mirë po, rritet me 33% numëri që infektuarëve në ditë. Dhe me zanë, që nga 100 që mund tjeni, sot, numëri që infektuarëve shkon në esër 133, dhe brënda javës shkon 1500. Ose e ka o ma shumë, nuk e ditë që si vëndë që bëndë logaritë. Edhe në këtë mënyrë, bindë akord dhe mjekët që janë specialista për të punë, edhe Bill Gates mërën, bindë akord që do të bëllën i komplet shteti për pasën 6 dhe në 7 javë dhe të qofën se të do të për kurta, sepse akoma duen dhe 4 javë pakën që të vijë në pikën e rritjes të kurbës të infektuarve, apo duke ushtuar pasaj detyrimisht dhe numëri të zbekur. Por ndërkohë, zotë Demaliaj, kreu i shtëpisë bardh Donald Trump ka thënë se vetëm brënda pak javësh i rikthehemi normalitetit. Cilat kanë qenë reagimet, sa i përket kësaj deklarate? Pikërisht, to reagime të mjekve, të Antonio Fauci, të Bill Gates, dhe të analistëve tjerë, dhe specialistën dhe tjerë, erdhen pikërisht nga kjo deklaratë e presidentit Donald Trump. Donald Trump e faktë duke
thënë të njëjtën kohë, që po të mbyllin shtetin, do të paralizohet gjithë ekonomia dhe ka një të drejtë. Mirë po, specialistët e shëndetësisë dhe Bill Gates dhe të tjerë analistë dhe të lutemi me këtë çështje tonë, që në qoftë ne do të mendojmë për ekonominë dhe do të na përhapet në mënyrë të pakontrolluar pandemia, dhe më të koronavirusi, atëherë katastrofa ekonomike do të jetë më e rëndë se sa ta mbyllën për 6-7 javë. Dhe këtu presidenti Trump po ishte tani një disa deklarata ti, pa jo që para një muaj, me datën 10 shkurt, ka thënë që nuk ka problem, skufizuar, do të kaloj shumë shpejt. Dhe më, nuk është njëri i këtyre profesioneve, nuk i njëf dhe e keqa e ti, si ma specialistën është njëri që nuk konsultohet, është njëri i biznesit dhe mendon më shumë për biznesin. Në një kohë që edhe ka mendon për biznesin, sepse Bill Gates nga miliarderët më të mëdhej botë, i dytë në botë. Por, mendon ndryshe, sepse mos fizimi dhe mos ardhja e ramjes së kurbës, kur në kohën që presidenti Trump thotë që do të hapim për ishtër, për pashën, atëherë, aty nuk ka ardhur akoma kurba në pikën maksimale, si të bëhave si, dhe të vërshën njëzit në përtisa, dhe të vërshën njëzit në përdiqenës, që dhe të bëhet një katastrofë më e madhe, po besoj që nuk do të hapet pashë. E kuptoj. Nga gjitha të ka të dikej, besoj. Zë gjë më ndonë, sepse ka rëjgje, që më shumë në qovë se presidentin Trump je furdi që të hapet, atëherë shtetet dhe prënë basë të ligjeve tyre dhe gjithë shtetë ka drejtën, guvernatorit gjithë shtetit ka drejtën të bëjë atë që i mendonë, të faj që i e furë dhe me drejton a i shtetë. Por ndërkohë... Nuk ka qeveria federale nuk ka forë të në qeverit e shtetëve në këtë rrë. Ndërkaq, zotit e Malia i ka patur gjithashtu edhe një telefonat midis kreut të shtëpisë bardhë Trumpit dhe Xi Jinpingut, që është presidenti i Kinës, dhe dy superfuqi botërore të cilat folën për bashkërendimin e tyre në luftën kundër kësaj pandemie, cilat janë komentet që janë bërë në mediat amerikane sa i përket rastit? Nuk ka pasur shumë komente, sepse nuk ka pasur dhe shumë informacion, dhe vetë presidenti Trump, sa që ka qenë një bisedë për eksperiencën që kaloi Kina me koronavirusin, dhe që duhet bëndë, dhe ajo që ishte për të theksuar është sepse ai tha që biseduan edhe për trademark, e cila ka qenë kufizimet që i bëri Amerika Kinës, që ataroi dhe marrëdhëniet e Kinës me Amerikën. Kështu që nuk ka pas interpretim. Ai gjersoi presidentin Trump, gjersoi bisedën, gjersoi edhe presidentin kinez në këtë rast, për ndihmën që po jep edhe për konsultimet që ka në lidhje me koronavirusin dhe për ndime që të të kapin për zbulimin e vaksinës sa më shumë. Duke uruar që të ketë sa më pak jetë të humbura dhe sa më pak të infektuar gjithashtu për të mos quar edhe në një kolaps të sistemit shëndetësor, a ka ashtë hartuar ndo një draft për një fatur financiare për rastin, sepse ka shpenzime të jetë të mëdha, qoftë edhe për shifrat që ju dhatë pak më parë për respiratorët, maskat e tjere tjere? Deta shri, dhe më thëmë, edhe kjo diskutua më bërëm, Bill Gates tha që, dhe më thëmë, paketa enzimet financiare nga qeveria federale a Washingtoni ka është 2 trilion dolar, por kjo është e parashikuar për një kohë 2 mujore, në qovë se do të vazhdoj po shumë, atër duhet një paket tjetër. Në një kohë që gropa në ekonomi do bëhet më e madhe, sepse është paralizuar e gjithë prodhimi, është paralizuar e gjithë jeta, janë paralizuar shturimet, sidomos hospitalit i biznes, shërbimet e gjitha që janë pjesa më e madhe, mbulim 30% të kapacitetit ekonomisht në Amerikë. Por, sigurisht, politika Washingtonit, në mes kjo ka ardhë, Bill Gates, bërëm sa që e gjitha kjo ka ardhë, sepse Washingtonit ja gjithë sa e kohë, dhe pritej
pritej një krizë. Do të thonë një recession, një recension pritej në muajt prill, maj, qershor, i do të vinte deri në zgjedhjet. Tash janë vënë dyshim se zgjedhjet, kjo është sa tjetër, nëse do të vazhdojë kështu, nuk di se do të shkojë puna zgjedhjeve. Disa thonë që do të bëhet me votim elektronik nga shtëpia, domethënë telefonosh nëpërmjet telefonit, e cila mund të sjellë probleme të tjera, por kjo është sa tjetër, kaloj kjo tani. Por ajo që është ishte që gjatë gjithë kësaj kohe po humbte klasa e mesme. Dhe gjithë interesi po shkonte për një oligarki financiare që janë 5%. Duke u shkatëruar klasa e mesme, do të thilte këtë recension. Por ardhja e koronavirusit krijoi një gjendje shumë të rëndë që ishte e pa parashikuar. Vetëm 2 javë të fundit janë regjistruar 3.5 milion të papunë. Është shifra më e lartë që nga viti 70 në kohën e krizës natës. Gjendja nuk e di si do të parashikohet, kërkush, edhe këto që fitin në nënë, e Bill Gates, dhe specialist ekonomik, tonë do të shofim, dhe më, janë, të gjithë janë në varësi se si do shkoj koronavirus, gjendja e koronavirus. Nuk mund të parashikohen gjërat që... Ishte interesante që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të shkojnë në votim total elektronik. Ndoshta një gjë mund të dërgojmë disa vëzhgues në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse edhe këtu në Shqipëri kemi disa vite që e kërkojmë votimin elektronik dhe të shohim si implementohet në teren, zoti Demaliaj. Po kjo nuk është një gjë, me gjithë të është, sepse Amerika të ashtë në periud pushate, janë dërpërre këto primer, të më thënë, dje fushatën po e bëjmë tashin nga Skype, të dy kandidatët për president të partinë demokratike, se si do shkojtë në fund, po kërësore është kaloj kjo koronavirus të tjera të se rëgullonë. Amerika është një vënd që ka resursë të laja, ka fuqit të laja, ka njerës që janë fuqi bëtërore në aspektin ekonomik, financiar, shëndetis, është vetëm një setat i ri që do të bëhet, që unë mendoj do të ndodhi për mi, do të jetë e mirë. Pas gjithë sa keqet madhe do të jetë një e mirë, sepse bota do të shohë ndryshëm. Kishte një artikull New York Timesit, të jemi pak të qefi më i madhi i Balkanasve, të trajtojmë edhe pak politik në këto lloj rastesh. Kishte një artikull New York Timesit sa i përket rënjes e qeverisë kurti në Kosovë, ku thoshte se kishte edhe një shtyrje të lehtë nga administrata amerikane për rënien e qeverisë. I lexova ato komente rreth artikullit dhe doja të dija si e lexoni ju situatën në Kosovë. Po, situata në Kosovë ishte e pa precedent. Sem ishte e pa precedent sepse në një situatë të tillë, kur e gjithë bota, i gjithë njerëzimi është i shqetësuar për këtë pandemi që po shkatron jetë njerëzit, po shkatron ekonomi, po shkatron shtete, se shkatrim, është ajo që po ndodh në Itali, ajo që po ndodh në Spanjë, shqiptarët e Kosovës shohen dhe bëjnë një kërkesë tillë për rrëzimin e një qeverisë. Nuk është puna a ishte kurti, a ishte kurti, nuk ka asnjë kjo, kushdo që ishte, pas 50 ditë, në një kohë që në gjendje normale, si kur kishte jeta, të pasem ku do të botë pritet 100 ditë. Për të bërë një analizë, pasaj qarë ka bërë si njëri për 100 ditë. Mirë po, ajo që ndodhi në Kosovë, nuk është një gjë që erdi si një rufenë që jelë falë. Tashmë me e di që ta që ka kash kohë, i bënë bashkëbisedimet, fsheta e të hapëra, kishë edhe një video dhe që ka thënë hapër, që ajo është dakord për risigurimin e kufive, me gjithë Isa Mustafën, pa që ishtë në këtë valët të këtyre, tubave Kosovës, që kanë marë për në Kosovën, u futë dhe Hashim Thaçi, e turshme për të, dhe i bjenë pojnë gjithë shka me këtë veprim që bëri, sepse dhe i dje gjoja vënd të veprime për hirë Kosovës, po me këtë e rëzoj gjitha dhe të regoj që është tjesë e shtaj klike banditeske që ka marë të në Kosovën, se ajo i frikësan të që janë bërba. I frikësan se pëse të duke pretenduar që kanë qenë shqirimtarë të Kosovës, të reguan që nuk kanë qenë gjithë tjere vetëm se mercenarë,
I kanë luftuar për të marrë profet e luftës më mbrapa me toka, me prona, me biznese e këta dio. Kjo i godet ke Kurti. Pra Kurti mund t'i themi çdo gjë, por në aspektin moral është njëri i pastër dhe të regojë. Ky me veprimin e parë, Kipreo rrogat e deputetëve ndryshe nga Shqipëria që rrit rrogat e deputetëve tanë me kulushën dhe ministrave e lukset e tyre. Dhe gjithësan politik dhe ideologjia politike fillon me një moral. Dhe kjo kriz morale sot është gjithë botën. Prandaj, duhet i përkrahur Kurti. Gabime bën kushdo. Pastaj, a ka një alternativë tjetër morale për poshtë Kurtit sot në Kosovë? Unë nuk shoh. Unë nuk shoh. Dhe kjo krizë është në Shqipëri. Kjo krizë jo në fshalë është dhe në botë. Unë nuk shoh. Pra, a duhet i përkrahur Kurti? Kjo të regon që Kosova është e kapur krejt nga krimi dhe është e kapur krejt nga bandat e krimit të cilët kanë zhatuar Kosovën. E vërtet. Kjo do të kesh pasoja shumë të rënda. Imagino ndodhemi në një gjendje që nesër nga kjo pandemi që ka rënë botë mund ndryshojnë dukshëm interesat geopolitike dhe ekonomike. Dhe Kosova nuk është në një peshe rënd. Absolutisht nuk është peshe. Pasën fatin në vitin 99, me presidentin Bill Clinton, me Madeleine Albright, dhe me kryeministrin e Britanisë së Madhe Tony Blair, që të shpëtoj Kosova, sepse kemi mjaft raste tjera, kemi Bosnjën akoma që nuk dihet, kemi Ukrainën që si që bë, kështu që të fatë Kosova nuk dihet të shpëtojnë. Dhe sot, dhe nese, po të dohme një situatë për gjashme, unë nuk e di që do të ndodhë me Kosovën. Sepse nuk janë ta dhe t'i lejnë të rimërit, t'i lejnë të rimërit, se e pamë në 99-ën, ishë në shtetet e bashkume, ishë e fëqia e natës që vurit Bill Clinton, do doja të ndaleshim në këtë pikë. Zotit e Maria, po, do doja të ndaleshim në këtë pikë. Shqiptarët, populli më pro-amerikanë në botë, ndoshta ose ndër më pro-amerikanët në botë. Kosovën e kemi edhe falë shteteve të bashkuara të Amerikës, ndërhyrjes e natës, dhe peshës më të madhe që mbajtën shtetet e bashkuarat Amerikës për pavarësimin e pjesës tjetër të Shqipërisë. Gjithashtu edhe falë shumë ndërhyrjeve tjera. Mund të fillojmë që nga Wilsoni e duke vazhduar deri më tani. Një miqësi që në gjykimin tim te kalon çdo lloj gjëje tjetër. Por është e trisht kur shohim ligjërime anti-amerikane, ose më sakt jo tek ligjërimi, por kur fillojmë edhe shohim një lloj editorialesh, apo e thënë ndryshe, ka filluar të artikulohet një lloj anti-amerikanizmi, duke i vënë njëri tjetrit etiketa. Në gjykimin tuaj, si mund të shmanget, a është legjitime, dhe pse po shkohet drejt kësaj lloj logjike? Kjo është alogjike, po ta kapësh, për shumë për s'kjo njërë. Po e lejmë në një moment Kosovë. Governatori i New Yorkut, para dy ditës, Cuomo, ju drejtua nga televizorit presidentit Trump, për gjitha këto mangësijë dhe për neglizhimin e qeverisë qendrore, për furnizimet, për ato që përmenda pak më para me shifra, për New Yorkën, ju drejtua që i nesër, po të dodi katastrofa e madhe, do t'je si përgjegje. Në të ratë, duhet me ndënë që Cuomo, governatori New Yorkët, për tre mandate, është anti-amerikan, që janë të idiotësia është. Të janë idiotësia shqitarë. Kjo është a i lakeizmi në dyrë që kanë shqitarët në shekuj dhe në historinë të tjetë. Pikër ishë, për në fakimi me të vërtetën, në lafakime ma të qëndës, dhe jo përdorimi i fuqisë që ka përderë dhe fuqia, duhet në rrasë pas ketë një politik asfab gjatë Kosova për vetën e vetë. Pa diskutim shtetet e bashkumet Amerikës dhe Europa janë orientimi jonë dhe janë aliati jonë kryesorë që do mos shtetet e bashkuarat Amerikës. Një për në Amerikë, administratat ndryshme dhe prej në mënyrë të ndryshme, sepse politika këtu është me lobe dhe duhet ju sejnë në këtë ratë, që edhe ambasadori, edhe zënë presidenti Mike Pence, edhe ambasadori Richard Grenell,
janë historikisht të suportuar dhe në marrëdhënie me lobin serb në Amerikë. Dhe lobi serb është shumë i fuqishëm në Amerikë. Siç është edhe zënë presidenti Joe Biden, i cili është kandidat për president, që ka qenë gjithmonë i lidhur me lobin shqiptar dhe ka pasur një kontribut shumë të madh për çështjen e Kosovës. Pra, do të themi Joe Biden i dnet që ma një qëndrim tjetër lidhje me Kosovën që është anti-amerikan. Këtë logjikë e përdorin vetëm ato galoshet vjetra që luajnë me kartën antikomuniste, që ne janë bërë tashit mërzitë se më zhvise veteranët e luftës dikur, për të reguar që janë antikomunista pro-amerikanë. Zëdri pro-amerikanë, njëri ju është me qëndërimet që më banë më rrasë parë, dhe vetë Amerika është me qëndërimet parimore dhe me balafakimin e drejt për drejt dhe të vërtetë. Në respektonë më shumë Amerikës. Për të vjetë puna që qiptarë po imparë dhe përkën i Kosovë në Shqipëri. Se, e qeveritë nuk kanë një politika për tjatë, nuk kanë një politikë digitare, po si në rështina kejë duke përdojë ato Shqipëri Europën, e këto Amerikën për vjedhër dhe për të shumë. E gjithë e dinë që ka vjedhër, që ka bërë shumë. E të i sa më shumë. Pra, në vend që të supërtojë një generacion e ri, që të sa shumë të parë, dhe e të ashti, Aldin dhe akord me Aldin, kur të përti pami që ka Aldin kur. Por, ajo që po të tu, Shqipëria dhe Kosova është pikërisht udhëheqja dhe morali i udhëheqjes. Dhe për këtë, unë, mendoj se kjo që ndodhi, do të jetë më e favorshme se Kurti. Për Kurtin. Sepse, kur bën zgjedhje për sëri, unë besoj që Kosova e nga që përgjeshëm, sa që do vijasin, një fitore majoritare absolute Kurtit për kryet operacionet e këtyre kundër këtyre bandit politikës që kanë ardhë basë 99-ës me përmërtin e Kosovën. Dhe ka kryzua Kosovën, jo për të hëtuar Kosovën, po për të rrje për Kosovën, dhe njërinë kër i hum moral, dhe kër është i kapu, ajo shumë letë për të kapu. Dhe kjo është arsia që është kapur pasit e me Belgradit. Zotit Demalia, ishte kënaqësi biseda me ju. Ajo që është për të përmandur, vjen qesh që politika shqiptare për veç presidentit Ilir Meta që pati një prononcim me atës kanë janë Kosovë, nuk foli asë Diramë, nuk foli asë shefi opozitës, nuk foli asë kërkush. Kishe një artikull, di një tosë të Besnik Mustafa, që anë ka një nërë. Kujtë për Shqipërisin qefin, rrën farë dë shumës interesat e vëndit tënë, i shqiptarë amerikanë që shofë interesat e Amerikës pari dhe Shqipërisë, asu da i shërbi shofë interesat e Amerikës dhe të Serbisë. Pra, që qëta shtu është si lobe. Zotit Demalia, një pyetje po e dua brënda një minuti sepse jemi në kufirin e kohës. Në Kosovë kemi ndryshime politike, kemi zgjedhje parakoshme, kemi dhe rënjet qeverisë, në Shqipëri ka një loj stabilokracie. Sa më shpejt sepse jemi në kufit e fundit, pse e shihni këtë loj ndryshimi? Sepse në Kosovë nuk është inkriminuar dinastika, e kësa shumë është inkriminuar dhe politika, për e dinastika, ka disa elementë, si për shumë Vjosa Osmani, Aldin Kurti, të tjerë njës që ka një loj idealizm, e punja punës që dhe një loj idealizm, edhe një loj dhe moralin. Kusë në Shqipëri, sa që ishti, jo vetëm politika, jo vetëm administratë të kërore, në masë për bukia shqiptare, është e inkriminuar dhe partohet e gjithjen që është për të përfituar. Dhe më thonë, njëzit sot tohen me këtë qeveri për të përfituar nga këtë qeveri të shka. Nuk me ndenë a fabjatë. Qiptarës nuk kanë nduar kur a fabjatë. Dhe të ndenë e në këtë tjenje që kemi 100 shtetë, por nuk kemi shtetë funksional, nuk kemi demokrasi liberale dhe nuk kemi prosperitë ekonomikë. Të një qenë dhe ngejnë mi vënd të pëj varë për në orë. E kuptoj. Zotit Demalia, ishte kënaqësi kjo bisedë me ju, ju përshëndes dhe uroj t'jeni sa më mirë.